Edhe tjetra më e forta u kon në dollap e kom inqizu. Këngën që e ki fitu çmimin e parë e ki inqizu në dollap. I ku morë do dritat bredhët, ashtu din. Qenë artistat që ti ishe krah për një këngë? Plot, amo thjesht në fillim kum dosht me kriju pak stilin tem, me kuptu edhe vet pak çka po dupi vetës. Okej. Edhe masanej domethënë me bashkëpunu me tjerë, amo me shumë qef kisha bashkëpunu me plot këngëtar këtu se ka super artistë. Hajde, ami tremra, që ti e sheh veten me ta, se me qenë se ki muzikë ma eksperimentale, po më intereson cila është natyra e përshtatshme për ty. Aty qysh isha për shtat, e kisha për shtat këngë, nëse kisha pas një këngë që Okej, pse se bën një këngë me Eli Malaj pra, masi i përshtatshëm. me shumë qef. E tre që ti i preferon? Okej, e kisha bo për shembull në festival tash që kesh këtë vit, te 63-shi. Më ka me ndos keni me Elvona Gjatën, edhe E kishe bo një këngë me Elvona Gjatën e kisha bo Edhe besoj që kish dalë shumë bukur. Ajo ka një stil shumë të veçantë, sidomos ato këngët akustike që i ka, janë një album që e ka krejt me këngë akustike janë fenomenal, kështu që pse ju me to. Si ai. Besoj do dilte interesant se dhe ti ki muzikën shumë të veçantë mal. Shumë mirë. E me Violet Kukaj nuk e dija njëni si artista, do të bënit një bashkëpunim? Me shumë, patjetër, me shumë kënaqësi, shkoni një kujtim që e kisha pas për gjithë, din, që Kish dalë shumë bukur. Nuk besoj që e kish mujt, po është një kujtim që për momentin e kom me to është konga çmendur, se çmendur në festival. Po tom si film u kon se konga çmendur u kon dedikim për to, u kon që ajo ka vritu edhe e kum interpretu prej perspektive sojna, një pjesë shkurtë të jetës sojna. E me fitu, me performu qatë kongë, para një audiencës, edhe me kallzu qatë tregim, u kon, se di, u kon gjithë në zemër ka me kon që eksperiencë, që s'mu e përshru asnjë.